Zonja dhe zotrin përshëndetje, ju ftohtëndisht në edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Të pritur nga televizioni ton, banorët e qytetit e Gjirokastrës lidhur me zgjedhjet lokale të 21 qershorit e këto të votojnë ata, individin që kandidon apo partinë që përvajson ata, janë përgjigjur se do të drejtohen drejt partisë. Të pyetur nga televizioni ton, banorët e qytetit të Gjirokastrës lidhur me zgjedhjet lokale të 21 qershorit se kë do të votojnë ata, individi që kandidon apo partinë që përfaqësojnë, ata janë përgjigjur se do të drejtohen drejt partisë. E disa të tjerë mendojnë se në zgjedhjet lokale duhet të zgjedhësh individin. Personin. Partin. Partin. Unë jam i majtë, një ta dish, edhe votoj vetëm për të majtë. Si kur letë këtëllet për mysë, unë vetëm majtë në këtë. Të tjerët pasajtë bëjmë punë në tyre. Individin, më. Ingri Kokolarin? Partin. Se partin? A, pa, ke partin, atë zamirën. Të dyja, unë nuk jam asë një partin mundote. Votime lokale, votojt personi, se janë politika janë, ekonomikë kemë tepër, edhe kështu që aji që punon më mirë, atë dhe votojt. Dhe zhjerim këtë punon, këtë ka punon mirë dhe që një shme mirë, s'ka punë partin. Individin më të? Po, di unë të shumë, se shdo bërë, nuk e di. Individin? Po atë një një dhe partitja shumë, kuse individi e një personalisht këtu në Gjirokastër, si do qoftë, kusht qoftë i mandi djatë, ne njojnë se takojmë qdo ditë në ta. E kemë një respekt për tërë. Ditën e djeshme në qytetin e Gjirokastës ka pasur një ndërprerje elektrike për 6 orë, si pasoj e disa punimeve në aksin rrugor Viruaj Gjirokastër, ka pa kujdesi e punojësve të firmës ndërtuese të cilët kanë dëmtuar kablin elektrik, e cili furnizonte një pjesë të mirë të qytetit me energji elektrike, përfshirë edhe spitalin rajonal Omer Nishani. Ditën e djeshme në qytetin e Gjirokastrës ka pasur një ndërprerje elektrike për 6 orë, si pasoj e disa punimeve në aksin rrugor Viruaj Gjirokastër. Nga pakujdesia e punojësve të firmës ndërtuese të cilët kanë dëmtuar kablin elektrik i cili furnizonte një pjesë të mirë të qytetit me energji elektrike, përfshirë edhe spitalin rajonal Omer Nishani. Nuk është hera e parë që dëmtohet ky kabël nga firmat e ndërtimit. Asnjë organ kompetent, siç është Bashkia e Qytetit, Qarku i Gjirokastrës apo kompania e OSHE-s nuk kanë marrë masat e duhura ndaj tyre. Faturën e këtyre ndërprerjeve e paguajnë vetëm qytetarët, të cilët janë të detyruar të rinë pa punë apo të punojnë me gjenerator. Kjo tregon që pa përgjegjshmëria ende vazhdon. Po, ka patur se ka marrë zjarë atje tuti, prandaja. Sa orë kanë qëndruar padrita? Djali tim ma se ka qëndruar 2-3 orë, sa të regulohesh. Po, ta që na, neve, ja, kemi dhe gjymimi. Vete tima ato që i themi ne në anë në fshatit, edhe kështu që kemi patur. Organet kompetentet, nuk duhet marrë i masa në shpejt, se dje... Kanë kusuret tjera, ta shtina. Dhe orë nuk këshim as dite, po ta që ka në i defekt, po erdhen përsta. Ta një nësë duhet që të pritën drita, këtë periud. Takimi në fshatin mashkullor, kandidati Aleancës për Shqipërinë Europiane, Zamir Arami, e ka nisur me një lajm të shumëpritur nga banorët, akordimin e fondit prej 80 milion lekësh nga qeveria për përfundimin e argjinaturës së lumit Drino. Takimi në fshatin mashkullor, kandidati Aleancës për Shqipërinë Europiane, Zamir Arami, e ka nisur me një lajm të mirë dhe të shumëpritur për banorët. Akordimin e fondit prej 80 milion lekësh nga qeveria shqiptare për përfundimin e argjinaturës së lumit Drino që jep fund përmbytjes së tokave të këtij fshati. Ky investim do të pasohet nga të tjera ndërhyrje të nevojshme në zonën tuaj, ka thënë mes të tjera Shrami, ndërsa kryetari i bashkisë Flamur Bime ka kërkuar besimin e banorëve. Më lejonit ju them që dy ditë më parë është firmosur kontrata me operatorin fitues në lidhje me investimin prej 80 milion lekësh, investim i Ministrisë së Bujqësisë për të përfunduar më në fund të gjithë investimi në shtratin e lumit Drino dhe fusha e mashkullorës deri në fillim të muajt tetor përfundon kë investim, nuk do të ketë më problemin e përmbytjes. Mashkullorës i mungon shumë një shkoll apo një kopësht me infrastrukturën e duhur, që ne do e kemi prioritet, sepse qëllimi ynë kryesor është që ne të kryojmë një të ardhme shumë të mirë dhe shumë të sigurt dhe shumë të shëndetshme për fëmijët tanë. Zamir Arami është kandidate e PS-s, pasëndaj është e partive tjera që janë aljancë. Është kandidatja jonë, është kryetarja jonë, nesër. Banorët veç mbështetjes për kandidatën e së majtës së bashkuar kanë ngritur edhe disa shqetësime për të cilat kanë kërkuar zgjidhje. Neve kemi shumë respekt
me nderim dhe me respekt Zamira Rami Tamari me të tituar. Dhe lartë të më lartë. Gëzohemi që ti Tamari dhe tyrën ashtu si takon dhe i gjithë popullin mashkullorës të të votoj. Fitoria jote në mashkullor do jetë shumë e thella. Neve do t'i bëjmë kërkesa dhe kërkesa tona duhet që t'na i batoj. Unë për e të parë. Kërkoj që shkolla e mashkullorës ka qënë kryesorja e kryesoreve, me zënës, me mësus të mirë, dhe sot ishtë hedhë qëllësi, kanë qënë po vend 5 vjetë apo 6 vjetë, vend 2 fëmi, 3 fëmi në këtë shkollur këtu. Laqja Gërhot ka qenë dalesa e radhës për kandidatin e koalicionit të djathtë Igli Kokalari, i cili u shpreh se kjo laqje ka nevojë për shumë shërbime si në ndriçim, ujësjellës dhe infrastrukturë. Banorët shprehen mbështetjen për zotin Kokalari. Kandidati koalicionit të djathtë për bashkinë Gjirokastër Igli Kokalari gjatë një takimi me banorët e laqjes Gërhot ka premtuar rrjetin e kanalizimeve, ndriçim, infrastrukturën në disa segmente të brendshme të kësaj laqje. Krimin e një landfilli mekanik, por mbi të gjitha në vëmendjen time do të jetë punësimi. Pasi varfëria që zotron i ka detyruar banorët drejt emigrimit, ka pohuar zoti Kokalari. Në Gjirokastër do të ketë vend për të gjithë banorët e bashkisë së re. Në Gjirokastër se cili do të ndimoj njëri tjetrin, se cili do t'japi mendimin e ti të vyër, dhe kështu të gjithë së bashku, do të mundemi që të bëjmë disa punë shumë të bukra për veten tonë dhe për qytetin tonë. Natyrisht, lagja juaj si lagje re, është si një shtëpi re që ka shumë probleme. Mungon luga, mungon piruni, duhet blerë më pas televizori, që të kompletohet një shtëpi dhe më mbrapa të quhet shtëpi e kompletuar. Natyrisht, kjo do kohë, kjo do punë, por mbi të gjitha do dashuri, mbi të gjitha do dëshirën e mirë për të ndëjtur pran njerëzve, por mos t'i parë ata si një shtresë e diskriminuar e njerëzve që rinë në filan lagje dhe në filan lagje, për të mos bërë diferencime midis banorëve të ndryshëm të qytetit të Gjirokastrës, por për t'i parë ata si të barabartë, për t'i parë ata si njerëz që secili mbar në vetvete vlerat e tij personale. Mbi problemet e infrastrukturës, mbi problemet e furnizimit me ujë, mbi problemet e ndriçimit dhe të pastrimit, që ndronë një problem shumë i madh, që nuk është vetëm për ju, që nuk është vetëm për lagjet e tjera, por për gjithë Gjirokastrën dhe për bashkinë e madhe. Është problemi papunësisë, është problemi varfërisë që po i detyron të rinë Gjirokastrit, të largohen dhe të fillojnë përsëri eksodin drejt Greqisë dhe drejt Gjermanisë. Banorët i pranishëm në këtë takim ka shprehur shqetësimet e tyre për linjat e energjisë elektrike, për infrastrukturë, ndriçim, si dhe për të pasur një qendër shëndetësore në këtë lagje. Ata kanë dhënë mbështetjen për kandidatin e koalicionit të djathtë në 21 qershor. Unë do thëmë ti njëra të vogla. Kundërshtarin nuk e njo, po nga fjalet që thosë e i djekë dhe asaj fushatë, më duke se nuk ka bratës për atë punë të. Pike sa e dobë të është, sepse është përfaqësuese se e lësëj, se pak në tje socialiste dhe do hajë një qikë. Doktor Igri do ta fitoj, bashkë me neve. Është kandidat i saktor nga Partia Demokratike. Po, flasë për ata socialiste gënjie. Të gjithë e dinë, dhe shlafë e thonë që e bëmë detin kosë. Jërë dhe shtëpi dhe më thamë, po do të vishë atje poshtë, të flasë që mure kam shokë, kam uri. Nëse gruaja në shtëpi, desha s'desha, dolla në kratëtia, thash një ati fjallë ashtu dhe, shtë do shërë, ti mos të mire kjef dhe amuri, thash mure, për rotacion për të kjo, se dhe bilë kjitë një dita. Turoj mi se ardhjet në këtë lagje, edhe unë për vetën time jam i bindur në fitoren të në. Si nuk e në një deputet, si nuk e në një minister, ma si nuk e në një tjetër, flasin njerës as politikan nuk e mi kjetë. Ashtë do të bëjmë kur politikan, flasin për halë dhe tona dhe të shokirojnë ma njerës të cilve u ke shërbyer, të njofin, dhe kjo është pika kryesore ku mbështetesh, ti do të mbështetesh në fitoren të në që e ketë te për të garantuar. Me gabimin e saj Partia Demokratike, që zgjodhi ata që hanë në çdo çanak. Sot hëngër në çanakun, djetha hëngër në çanakun ton, nesër do të hanë çanakun tjetër. Edhe Partia Socialiste ma duhet ti vratë të avrasë qikmondjen, se do të qaj me ojë nesër.
Dhe në qofë se ata do të fitoj LSI-a, ata do t'jenë opozit bashkë me neve. Unë nuk dalë vetëm, unë dalë me ju. Unë nuk dalë vetëm, unë dalë me miqtë e mi, shumë të mirë, dhe dalë me njerëzit që i njoh nga do në Gjirokastër, në çdo lagje të saj, në çdo fshat të saj, në çdo skut të saj. Ditën e sotme, kryetari i bashkisë Gjirokastër, zoti Flamur Bime, shprehu mirënjohjen duke i dhënë titull nderi ambasadorit suedez Patrik Sven për të gjithë kontributin që ai ka dhënë për qytetin e Gjirokastrës. Ditën e sotme, kryetari i bashkisë Gjirokastër, zoti Flamur Bime, shprehu mirënjohjen duke i dhënë titull nderi ambasadorit suedez Patrik Sven për të gjithë kontributin që ai ka dhënë për qytetin e Gjirokastrës. Ambasadori suedez është ndier tepër i vlerësuar se ka falendëruar bashkinë e Gjirokastrës, por edhe të gjithë banorët për suportin që i kanë ofruar. Bashkëpunimi i Suedisë sot me Shqipërinë do të vazhdojë të në ditët që do vijnë sot, por shpresoj shumë që edhe në Gjirokastër ato të vazhdojnë edhe unë të bëj një lobim sa më të fuqishëm për Gjirokastrën si mos. Unë thotë do ta bëjmë ndër të shpinë sot që më dha sot. Edhe në vërtetë sot e ndjej shumë thellë nga zemra ato që është një ndjerë i jashtëzakonshëm, i veçantë. Më pëlqejnë fjalimet e gjata thot, sidomos në këtë moment që kam shumë emocion thot. Unë do të falenderoj të gjithë, do të falenderoj të gjithë juve sot për këtë atmosferë kaq të ngrohtë që më ofruar, duke më ofruar këtë çmim thot, do të falenderoj Zotin kryetar dhe të gjithë pranishmit të sallës sot. Ndjekim një deklaratë përshtyp të Partisë Demokratike. Sot duke marrë shkas nga telefonatat që kemi marrë nga qytetarë të shumtë, detyrohemi të bëjmë publik shqetësimin e tyre në lidhje me presionin që po i bëhet administratës me mjete nga më të ndryshmet për të marrë pjesë ditën e nesërme në takimin që kryeministri Rama do të zhvillojë në qytetin e Gjirokastrës. Presioni mbi administratën bëhet në kushte mjaft delikate, në një kohë kur fushata elektorale po shkon drejt përfundimit të saj. Parla Humbse dhe kandidatja e LSI-s që i përket një partije pa elektorat në Gjirokastër, po bën çështë e mundur për të nxjerrë në shesh administratën publike që tashmë e ka braktisur flamurin e LSI-s. Në këtë moment, vlen t'i kujtojmë kryeministrit që presioni politik mbi administratën publike është jo vetëm një mjet antiligjor, por ndikon drejt për së drejti në minimin e procesit zgjedhor. Nëse deputeti Tavo mendon se vetëm me anë të presionit do të siguroj vota, atëherë po i themi se do të mbaj përgjegjësi jo vetëm morale, por edhe ligjore. Duke vijuar denoncimet që vetë banorët e bashkisë së re po bëjnë për ditë në adresë të Tavos dhe kandidates humbëse, duke filluar nga shpërndarja e miellit, birave të skaduara, patentave të drejtimit të automjeteve dhe deri tek tezat e provimit të maturës shtetërore, i tregojmë qytetarve se kush janë në të vërtet Tavo, Zamira dhe LSI-a. Ky presion tregon fytyrën e vërtet të LSI-s, Vangjel Tavos dhe kandidates së tij humbëse. Ftojmë qytetarët t'i thonë jo me votë këtij presioni, duke vënë në vend dinjitetin e tyre. Ftojmë çdo person mbi të cilin do të derdhet mbledhja e zemërimi i Tavos dhe LSI-s, që do të jemi në krah të tyre në çdo moment, duke denoncuar çdo presion dhe kërcënim që do t'ju bëhet dhe do t'ju bëhet më vonë edhe në të ardhmen. Ftojmë përfaqësuesit e OSB Odirit, të cilët do të vëzhgojnë me pa në si këtë maskarad që po ndot sot në Gjirokastër. Policia kufitare ka kavijës godet një tjetër rast të trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Sekuestrojnë rreth 20 kg marijuan, si dhe arrestohet poseduesi lëndës narkotike Vangjel Kananaj. Policia kufitare ka kavijës godet një tjetër rast të trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Sekuestrojnë rreth 20 kg marijuan, arrestohet poseduesi lëndës narkotike më datën 12/6/2015 në Kakavije, gjatë kontrollit në vijën e dytë nga policia kufitare. Poseduesi kishte automjetin tip Citroen me targa IM1162 me drejtues shtetasin Vangjel Kananaj, 55 vjeç nga Fieri. Në dyshemen e karrocës së lidhur pas automjetit kanë konstatuar dhe zbuluar 18 pako rreth 20 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Është arrestuar në flagrant ky shtetas për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Lënda narkotike, automjeti dhe karroca u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet do t'i kalojnë prokurorisë së krimeve të rënda Tiranë për veprën penale trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike.
Banorët e fshatit Valare gjatë takimit me kandidaten e së majtës së bashkuar, Zamira Rami, kanë ngritur probleme dhe shqetësime me të cilat përballen çdo ditë. Kandidati Rami u shpreh se vetëm përmes alternativës që të ofronë e majta, do të përmirësohet jetesa për banorët e kësaj zone. Banorët e fshatit Valare gjatë takimit me kandidaten e së majtës së bashkuar Zamira Rami kanë ngritur probleme dhe shqetësime me të cilat përballen përditë. Ata kanë shprehur pakënaqësi në mënyrën e drejtimit që është bërë kësaj zone deri tani dhe kanë shprehur besimin se gjërat do të ndryshojnë me ardhjen e zonjës Rami në krye të bashkisë së Gjirokastrës. 21 qershor, vota juaj besoj do jetë në drejtimin e duhur, siç ka qenë gjithmonë, do jetë vot për zonjën Zamira Rami. 8 vjetët e fundit ne kemi qenë shumë të zhgënjur. Këtu në Valare nuk është hedhur një kokër leku. Unë kam patur vërtet bindjet e mia demokrat, por dhe nga e dia themi të zhgënjur. Janë ca probleme të vogla, jo pastërtia. Kemi linjën e ujit aty e kemi mëvajz tash e koç. Ato tubat në përhurat e zeza. Të gjithë të jemi pjesëmarrës në këto votime dhe zonja Zamira Rami të arrijë një fitore maksimale. Të gjitha shërbimet tashti ne do t'i kërkojmë në një vend të vetëm. Do t'i kërkojmë te bashkia e madhe jonë, do t'i kërkojmë natyrisht te kryetaria jonë e ardhshme, do t'i kërkojmë te Zamira dhe te Këshilli i Majt i socialistëve dhe i liceistëve, që natyrisht duhet edhe ata t'i votojmë dhe t'i mbështesim sepse është parlamenti që ka dhe ai kompetencat e veta dhe që detyrimisht Zamirës i duhet parlamenti për të marrë vendimet e drejta. Në fjalën e saj, kandidati Rami u shpreh se vetëm përmes alternativës që ofron e majta e bashkuar do të mundsohet përmirësimi i jetës për banorët e kësaj zone dhe plotësimi i kërkesave që ata kanë. Aleanca për Shqipërinë Evropiane është e garantuar dhe ju garanton edhe ju që do të bëj të gjithë zhvillimin integral të gjitha fshatrave si të Valares, po të gjithë fshatrave që shkojnë nesër me qytetin që është pjesë e UNESCO-s. Këta jemi ne që flasim për një cilësi më të mirë të jetesës së banorëve në 4 vitet në vazhdim. Dhe kjo gjë mund të bëhet vetëm me Aleancën për Shqipërinë Evropiane. Në këtë moment do të ndjekim një blok informativ nga Bota. Vazhdojnë mosmarrveshjet mes Greqisë dhe kreditorëve ndërkombëtar dhe një marrëveshje është ende larg. Konfirmoi sot të dhënësi Fondit Monetar Ndërkombëtar në një konferencë shtypi. Ka ende mosmarrveshje të mëdha mes nesh me sektorët kryesor dhe nuk ka pasur asnjë progres për kapërcimin e këtyre mosmarrveshjeve të fundit. Ne jemi ende shumë larg një marrëveshjeje, konfirmoi zëdhënësi Fondit Monetar Ndërkombëtar. Ai nënvizoi se FMN-ja nuk do të largojë kurrë nga tryeza e negociatave, por që topi ishte tashmë në fushën greke. Sipas tij, mosmarrveshja kryesore ekziston në reformën e sistemit të pensioneve, taksat dhe financimin e shpenzimeve publike. Ai konfirmoi se organizimi aktual i sistemit të pensioneve ishte i paqëndrueshëm dhe se duhej zgjeruar bazat tatimore nëse Greqia dëshiron të rivendos financat publike. Këto deklarata u bën ndërkohë që negociatorët grek dhe kreditorët e FMN-s, Banka Qendrore Evropiane dhe Bashkimi Evropian po përpiqen të arrijnë një marrëveshje që do të shmangte Greqinë nga dështimi i pagesave në fund të muajit. Sulmet ajrore në Siri dhe Irak i kushtojnë Shteteve të Bashkuara të Amerikës 9 milion dollar në ditë. Deri më tani Shtetet e Bashkuara ka shpenzuar gjithsej 2.7 miliard dollar për fushatën kundër ISIS. Të dhënat janë bërë të njohura nga Pentagoni që më tej shpjegon se 2/3 e faturës kanë shkuar për forcat ajrore. Të dhënat vijnë pasi Kongresi hodhi poshtë një ligj për të ndaluar shpenzimet e mëtejshme në luftën kundër Shtetit Islamik në Siri dhe Irak. Këtë javë, administrata Obama mori vendimin për të dërguar 450 këshilltar në Irak, që çon numrin e personelit ushtarak amerikan në Irak për në 3500. Por zyrtarët amerikanë theksojnë se këto nuk janë trupa toksore për të luftuar kundër ISIS, por vetëm këshilltar pranë qeverisë irakene dhe grupeve që po luftojnë kundër ISIS. Raundi i rradhës i negociatave për zgjidhjen e krizës politike në Maqedoni do të vazhdojë ditën e hënë pas dështimit të negociatave kyçe me Eurokomisionerin për zgjerim në Bruksel. Lajmi për vazhdimin e bisedimeve është bërë i ditur nga disa media opozitare maqedonase, por ata nuk bëjnë të ditur se në çfarë formati dhe kush do të jetë i pranishëm nga përfaqësuesi ndërkombëtar. Ky takim sipas mediave maqedonase është imponuar nga Bashkimi Evropian pas dështimit të negociatave 12 orëshe që filluan të mërkurën pasdite në Bruksel me iniciativë të Eurokomisionerit. Shikues të nderuar, ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër informacion, mund të klikoni në faqen tonë të webit www.alpomedia.com. Bashkëmirëpafshim.